Ndërsa Komisioni i Ligjeve duhet të miratonte rezolutën për punën e prokurorisë së përgjithshme për vitin 2011, mbledhja ka degeneruar në akuza, sharje e fyerje për krye prokurorin Inar Hama. Deputeti Demokrat Fatos Hoxha nuk ka nguruar ta quaj atë një rrugaçe, duke shkaktuar reagimin e fortë të deputetëve socialistë. Kur dëgjojmë këto fjalë, me mungesë totale etike, dhe juve si kryetar komisioni, nuk bëni ndërhyrje minimale të thoni zotri mbyll gojën, ose mos atë dila komisioni, direkt, sepse nuk mund përdorë këto fjalë. Asë në pranit kamera, asë për njërën që mbajnë misu për institucione, e asë për fema apo deshëti, nuk mundemi do të në vazhdojmë të gjënë e puna. Po, natyrisht më ka vrarë shumë dha, dhe nuk kam ka që dhe mbyllë e gojën, sepse s'ka dhënë fjalë në kryetarë. O, të nderuar kolege, po kujt ja thoni, leta mbaroj, Ermonela. Ore, dëgjoni ju, ore Manela s'mle as flasë më rëburi dhe, ore. Ore, ndimë, o kush do të mbaj Ermonelën më rëburi dhe, ore. O, ju të medjas, o, mjep një ndimë. Gjithçka nisi në momentin kur deputeti Pandeli Majko shprehu rezerva në lidhje me formulimin e projekt rezolutës, pasi si pas ti ishte anashkaluar ngjarja 21 janarit për të cilën mazhoranca akuzoi Inar Hamën si pjesë të puçit institucional. Tani koleg, ose prokuroria përgjithshme ka qenë pjesëmarrëse e grupit shtetit, ose prokuroria përgjithshme nuk ka qenë pjesëmarrëse e grupit shtetit. Me këtë që keni sjell këtu, del që prokuroria përgjithshme nuk ka qenë pjesëmarrëse e grupit shtetit, kjo duhet të bjet e qartë në marrëdhënie dhe konstatimet e kuvendit në marrëdhënie me prokurorinë e përgjithshme. Debati ka çuar në largimin e deputetëve socialistë dhe më pas votimin vetëm me votat e demokratëve të projekt rezolutës. Mos bëni kompromis me krimin se nuk është ky funksioni juaj. Mos bëni kompromis me institucionet e korruptuara se s'është ky funksioni juaj. Përmes këtij dokumenti komisioni sugjeron kuvendit të kërkojë prokurorisë së përgjithshme që të intensifikojë përpjekjet për luftën kundër korrupsionit, të analizoj rekomandimet e Ministrisë së Drejtësisë për politikën penale, si dhe të zhvilloj procedura transparente larg konfliktit të interesit.